Të gjithë ndjejmë shumë emocione çdo ditë. Gëzim, mërzi, frikë, inat, dhe është në rregull të ndihesh ndryshe. Ajo që ka rëndësi është si i shprehim emocionet tona. Kur ndihesh i mërzitur, mos e fshes zemrën tënde. Ndalo për një moment, merr frymë thellë. Fol me dikë që të kupton, sepse fjalët e buta shërojnë më shumë se heshtja. Ndonjëherë, mërzitja kalon me një përqafim, zemërimi qetësohet me një frymarrje, dhe trishtimi shuhet kur dikush të dëgjon me dashuri. Të dish të shprehësh ndjenjat nuk është dobësi, është forcë. Forcë për të kuptuar veten, për të pranuar të tjerët, dhe për të mbajtur zemrën të qetë. Edhe kur mësojmë të menaxhojmë emocionet tona, bëhemi më të lumtur, më të afërt, më njerëzor. Sepse jeta është më e bukur kur e jetojmë me zemër të qetë dhe mendje të hapur.